قادمون قادمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وأرحم الراحمين، وأقدر الكادرين، وأحكم الحاكمين، الذي له الخلق والأمر بيده نفع وضر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، النبي المختار والآله وصحبه الأطهار. فالندرويم الله ما فالندرويم دو تان شمريتون مضنية أتي أتي برول مدتن بريتي فعل دنديهم كركوي شم صلاة السلامة پیغمبری تون محمد علیه الصلاة والسلام نو که دیت مالت جمعاس و زد دیت یتر اتی چوفشن لفدرات اتا سلامت فامیلی ستی تنگوشت شوق و تتی بسنک دو جد بسندار و تسیلت اندیکن روگو نبسیمی تدریت اسلام تندروار لازم بسندار مسلمان اهیشان سیل یا اذا مرالی تی مرالی چی که باز قرآن فسنک اذا سنتین محمد علیه الصلاة والسلام کی مرال e ngrit lart atë dhe afron më shumë te Allahu fuqiplot. Një nga ato cilësitë e larta, të cilën po fillojmë këtë vit të flasim, është modestia e muslimanit. Muslimani është modest, është i thjesht me Allahun, është i thjesht me familjen e tij, është i thjesht edhe me shoqërinë ku jeton. E kundërta e saj është mendjemasia, e cila rradhitet ndër cilësitë e këqija, e cila edhe shkakton hidhërimin e Zotit. Ju gjithë dini se Allahu shejtanin e ka mallku dhe ka larguar nga xheneti vetë shkaku i mendjemasisë që kishte. Ndërsa e kundërta e saj, njeriu që ec hapave të modestisë dhe thjeshtësisë, ec hapave të Ademit alayhis salam dhe gjithë pejgamberëve të tjerë. Hasan al-Basri, një dietar për dietarëve të mëdhenj, ka thonë: modestia është vetpranimi se çdo musliman që atakon është më mirë se sa ti. Njeriu modest është ai që shpesh e kujton prejardhjen e tij, por edhe kujton edhe fundin e tij. Allahu na e kujton Kur'an: Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ne ju kemi krijuar prej tokës, aty do t'ju kthejmë dhe nga aty nga ajo do t'ju nxjerrim edhe një herë tjetër. Edukimi shpirtëror është pikërisht rruga më e mirë deri tek modestia. Nuk mund të presim modesti nga njeriu që ende shpirtërisht nuk është i formuar. Prej tij mund të priten eksplodime dhe sjellje të pamatura. Njeriu i tillë është i mbuluar nga egoja dhe mendon vetëm për veten e tij. Kjo ego e tij nuk e lën të jetë modest, sepse egoja e njeriu gjithmonë dëshiron lartësim dhe respekt. Dietari i madh Imam Ghazaliu ka thënë kështu: njeriu dëshiron të vlerësohet nga të tjerët. Nëse vlerësohet, dëshiron më shumë, dëshiron që ta duan. E nëse duan, atëherë dëshiron edhe më shumë. Dëshiron ta madhërojnë. Madje disa, siç ka ndodhur edhe në shembull të faraonit, mund të duan edhe me rënë sejdë. Të ndëllua vëzën besimtar, muslimani duhet të qartë pozitin e ti në shoqëri dhe duhet jetë izgjuar dhe pregaditur ndajt keqes. A i duhet të kërkon nga Allahu që ta uzon në rrugën e drejt dhe në rrugën e sjelleve të mira. Të gjithë njerëzit kanë hise në modesti, për aq sa japin hapsir asaj brenda vetës të tyre. Disa të tjerë të rrethuar nga luksi dhe mali janë të prirë të mbajnë vetën lartë, e që këtë gjest feja islame e ndalon. Feja islame thërret për modesti dhe për ulje me të gjithë. Allahu thënë Kur'an: Wa ibadur rahmani lëdhine e mshune fil alel ardi hamnan, wa idha khatëbë mul gjahilune, kalu selam. Robrit e Allahut janë ata që jesin thjesht, modest në tokë, dhe kur të paditurit i sulmojnë, me fjalë ata përgjigjen: në paqë shkoni. Njohja Allahut e bën robin të përulur dhe modest, asnjëherë mendje madh ndaj të tjerëve. Ndërsa ata që kanë karakter të dobët bën mendje madh dhe fillojnë të mburren sapo të jepet ndonjë mirësi, të tillë janë pikërisht që janë larg besimit me Zotin. Disa njerëz kanë modestitë të rrënjshme,
Pra me dikën parasitet modest me disa të tjerë, ndryshe. Kjo është sikur se shembulli i një lypsi, i cili kur rrin me pasanikën, s'ka nevojë për ti, paraqitet modest. Ndërsa kur rrin me të gradës kategorisë së vet, komplet ka sjellje të ndryshme. Allahu thot Kur'an, "Wala tamshi fil ardi marham, innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluqa al jibala tula." Sura Nisra. Dhe mos esnë për tokë me mburje, sepse ti asë nuk mund të qash tokën, e asë nuk mund të arrish lartësin e maleve. Shembulli më i mirë për një musliman është sjellja e Muhamedit alayhis salam. Në momentet kur pejgamberi alayhis salam përmendet nga historiani i Islam, kur e shfliroi Mekën me gjithë 10,000 ushtar që kishte rrethuar Mekën, edhe Meka kishte rënë në duart të tij, pra Muhamedi alayhis salam do të mund të nxirrte hak ndaj gjithë atyre armiqve të tij që e kishin përsekutuar, e kishin rrethë, e kishin përzan prej Mekës, e kishin vrarë më dashurit. Prapë se prapë Muhamedi alayhis salam, thojnë ulema e Islam, aq modest ka qenë sa që kokën e ka mbajt ullur, e shpesh koka e ti e prekte samarin e devës, pra aq e ka mbajt kokën poshtë, pra modest edhe i për ullur. Pjesë e përditshmërisë se një muslimani për qenë modest është të luftoj sjellin e keqe që mund të boron nga vetaj. Ai duhet jeti but dhe i urt me të gjithë, në veçanti me doptit dhe të varfërit. Njeriu modest i shet të varfërit dhe doptit pjesë e shoqërisë dhe nuk e ka problem të rrinë me ta dhe të kaloj kohë me ta. Pejgamberi Islam ka thënë një hadith, po ju a nuk ndihmoni dhe a nuk furnizoni përveç se për hir të fukarajve që janë afër jush. Pejgamberi Allahu subhanahu wa taala thotë në Kur'an, inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allahi alimul khabir. E s'ka dyshim se të Allahu më i ndershmi është ai që më tepër është i devotshëm. Të Allahu nuk shikohet asnjëherë prej ardhja, gjuha, pasuria, bukuria, por vetëm devotshmëria ndaj Allahut, lidhjen që e ke me të. Pejgamberi Islam ka thënë një hadith, nuk hyn në xhenet ai që në zemrën e tij ka mendjemasi, qoftë edhe sa një grimc. Njëri prej sahabëve tha ja Rasulullah, po dënjoni prej neve tha ka dëshirë më vesh bukur. Atër pejgamberi Islam tha, Allahu është i bukur e donë të bukurën. Por, atë që po themon, tha diçka tjetër. Mendjemasia është mohim i së vërtetës dhe poshtrim i njerëzve të tjerë. Të ndëruar vëllezër besimtarë. Njeriu modest është ai që merret me veten e tij dhe me preokupimet e veta. Ai merret me shpirtin e tij dhe me mëkatet e tij. Ai nuk merret me mbar botën. Ai analizon lëshimet dhe gabimet e veta dhe për të kërkon falje, thot astaghfirullah sa herë që i bën mend. Disa nga gjërat elementare që të duhet t'i ketë njeriu modest, po i radhitim sot këtu për ju. Do thot një njeriu modest duhet t'i bën këto vepra që i përmendim më tash. Virtyti i parë i njeriu modest është ulja e shikimit. Të shikosh lart e poshtë, vend e pa vend, kjo nuk është cilësi e njeriu modest. Allahu fuqëbloth në Kur'an, Qul lil mu'minina yaghuddu min absari wa yahfadhu furujahum. Thuaj besimtarëve të ndalin shikimet, të ruajnë pjesët tushme dhe se kjo është më e pastërta për ta. E dyta, virtyti i dytë për njerëzit modest është ecjen me maturi, madje qoftë edhe duke shkuar në xhami për me fal namazin. Muslimani në çdo vend tregon maturi dhe është i sjellshëm. Këtë e kërkon freja prej neve, ndërsa ne distancohemi nga ata që e therren, e vriten nëpër kafene, e bën krime. Ato nuk janë sjellje për një muslimani. Nga do të shkon muslimani është i kujdesshëm se çfarë vepron. Allahu fuqëbloth në Kur'an, "Waqsid fi mashyik waqdud min sawtik in ankara al-aswati la sawtul hamir." Lukmani i selam e ka mësuar djalin e vet, biri im ti jesh i matur në ecjen tënde, ulë zërin tënd se zëri më i egër është zëri i gomarit. Dhe virtyti i tjerë, i treti, është përshëndetja e njerëzve në rrugë ashtu siç e do rendi fetar. Njeriu modest i përshëndet të gjithë dhe është i kulturuar me të gjithë. Shembullin që e muslimani në shoqëri është për ta pasur lakmi çdo kush. Sigurisht, për ata që i përmbahen mësimet e fesë, pejgamberi Islam thotë një hadith, të japësh ushqim dhe të përshëndetësh ata që i njeh dhe ata që nuk i njeh. Mbetet për fund për çdo njërin që të jemi të vëmendshëm në sjelljet tona, qoftë në shtëpi apo në rrugë, qoftë në mërzi apo në gëzim, qoftë në luftë apo në paqe. Modestia na shpëton dhe na dërgon aty ku don Allahu dhe ku don pejgamberi alayhis salam. Lutin Allahut sepse ai përgjigjet lutjeve tuaja.
الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما është vërtet se Allahu dhe melaçet çon salavatin pejgamberin oj besimtar çoni salat dhe selamën pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu selam duke thënë Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidul Majid Allahumma barik ala Muhammed wa ala Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid është mirë këtë dua të thuat amin o Zot ndihmoj islam musliman do psoj armiqt e islamit ya rabbul alamin o Zot drejtoj muslimanët kafeja jote e drejt dhe udhëzoj udhëheqësat e muslimanëve kudo që janë mbar botën ja rabbul alamin o Zot shëroj të sëmurit tan mëshiroj plaçt tan udhëzoj rinin ton dhe falit të vdekurit tan ja rabbul alamin o Zot na dhuro vullnet dhe dëshirë për të kthyer tek ti dhe për të kërkuar faljen tënde ja rabbul alamin o Zot në këtë ditë madhe të xhumas mundso që fëmijët tan të jenë krenaria jon në këtë botë dhe me ta të jemi bashkë në botën tjetër ja rabbul alamin. O Zot, ne jemi të kënaqur me ta dhe me punën e tyre, andaj edhe ti o Zot boj kënaqur me ta dhe ruaj ata dhe imanin dhe besimin e tyre dhe udhëzoj ka kënaqësia jote ja rabbul alamin. O Zot, falë neve prindrit tan, e gjithë besimtarët, qofshin ata të gjalla të vdekur dhe kudo qofshin, e ti o Zot e din më së miri për ta. Amin, amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alel mursalin. والحمد لله رب العالمين